Përshëndetje shikuesër të Shoqërisë Gjirokastër, zot jemi bashkë. Dritar informativ lajme është kundër të tjera dyftë të ndiqnit. Qeveria gjermane do të financojë në vlerën e 7.5 milion eurove programin e zhvillimit të qëndrueshëm të zonave rurale në Shqipëri. Ministria e Bujqësisë Frida Kripsa tha se një vëmendje të veçantë do t'i kushtohet graveve të rinjve që të zhvillojnë më tej përmirësimin e klimës së biznesit në zonat rurale. Moti i ftohtë këtyre ditëve nuk ka sjell problematika që mund të cënojnë jetën e banorëve të Qarkut. I ftuar në emisionin Mirëmëngjes, prefekti i Qarkut Odise Kote është shprehur se problematika janë shënuar kryesisht me furnizimin me energji elektrike në disa zona, të cilat janë zgjidhur në kohë. Blegtorët dhe konsumatorët në Gjirokastër e kanë cilësuar si abuzive rritjen e çmimit të bulmetit që kompanitë e përpunimit të qumshit duan të realizojnë pas datës 15 shkurt. Ndërkohë që sipas këtij paralajmërimi, autoriteti i konkurrencës ka ngritur menjëherë grupin e punës për të monitoruar tregun në rast të rritjes abuzive. Ministria e Mbrojtjes çel fushatën e të drejtave të studimit për Akademinë Ushtarake jashtë vendit, përfaqësues të seksionit të rekrutimit në Gjirokastër, thonë se aktualisht interesi i të rinjve për të qenë pjesë e forcave të armatosura është i lartë. Për këto dhe të tjera ju ftoj na ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Qeveria gjermane do të financojë në vlerën e 7.5 milion eurove programin e zhvillimit të qëndrueshëm të zonave rurale në Shqipëri. Ministria e Bujqësisë, zonja Frida Kripsa, tha se një vëmendje të veçantë do t'i kushtohet grave dhe të rinjve që të zhvillojnë më tej për mirësimin e klimës së biznesit në zonat rurale. Zhvillimi i qëndrueshëm i zonave rurale në Shqipëri është programi që do të mbështesë sektorin e bujqësisë në strategjinë kombëtare të zhvillimit me fonde dhe ekspertizë krijimin e modeleve të fermave ekonomikisht të qëndrueshme të afta të konkurrojnë cilësinë në tregjet lokale dhe orientim ndaj eksportit. Ministra e Bujqësisë Frida Kripsa tha se një vëmendje të veçantë do t'i kushtohet grave dhe të rinjve në sektorin e bujqësisë. Sipas saj, ky program që ka vlerën e 7.5 milion eurove financohet nga qeveria gjermane dhe synon të zgjerojë zbatimin e praktikave të prodhimit me kosto të ulura, si dhe përmirësimin e klimës së zhvillimit të biznesit në zonat rurale shqiptare me fokus në prodhimet në sera, drufrutor, blegtori dhe agroturizëm. Sot Bujqësia ka miratuar një marrëveshje në emër të qeverisë shqiptare me qeverinë e Gjermanisë, posaçërisht Agjencinë për Zhvillim Gizin, për ndërtimin e një programi të ri prej 7.5 milion euro për zhvillimin e qëndrueshëm të zonave rurale. Ky program në fokusin e vet do të ketë mbështetjen që do të bëhet për fermerët apo dhe ndërmarrjet e vogla dhe të mesme bujqësore në forcimin e kapaciteteve të këtyre ndërmarrjeve apo të fermerëve për të qenë ekonomikisht më të qëndrueshëm, më konkurues, posaçërisht fushave që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe prodhimin në sera, me prodhimin e drupfrutorve, blegtorisë dhe agroturizmit. Është një program i cili gjithashtu në vijim do të pasohet edhe me një buxhet shtesë prej 4 milion euro të vënë në dispozicion nga qeveria zviceriane për shkak se ka rezultuar që ky program është i suksesshëm në hapat e parë të tij dhe pjesa prej 4 milion euro do të fokusohet posaçërisht në zhvillimin e qëndrueshëm të sektorit të blegtorisë. Natyrisht, objektivi i Ministrisë së Bujqësisë është të injektojë sa më shumë financime në sektorin e bujqësisë dhe kjo marrëveshje e re do të vijë në këtë linjë për të fuqizuar dhe për të injektuar financime në të gjithë territorin e Shqipërisë në zonat më të thella rurale. Objektivi i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural është të injektojë sa më shumë financime në të gjithë territorin e Shqipërisë në kuadër të zhvillimit të qëndrueshëm të zonave rurale, bujqësisë dhe blegtorisë. Moti i ftohtë i këtyre ditëve nuk ka sjell problematika që mund të cënojnë jetën e banorëve të Qarkut të Gjirokastrës. I ftuar në emisionin Mirëmëngjes në RTS Gjirokastra, prefekti i Qarkut Odise Kote tha se problematikat kanë qenë kryesisht në furnizimin me energji elektrike, por menjëherë grupet e OSHE-s kanë zgjidhur të gjithë situatën. Normale e vlerësohet situata në qarkun e Gjirokastrës në këto ditë kur temperaturat janë ulur disa gradë nën zero. Prefekti i qarkut Odise Kote, i ftuar në emisionin Mirëmëngjes në RTS Gjirokastra, u shpreh se nuk është cënuar përditshmëria e banorëve të rajonit, e kjo fal masave të marra, por edhe gatishmërisë nga të gjitha strukturat e emergjencave civile në të 7 bashkitë. Në këtë moment që po flasim, në gjithë qarkun e Gjirokastrës, gjitha rrugët nacionale janë të hapura, gjitha rrugët rurale janë të hapura, janë riparuar me shpejtësi dhe në një kohë rekord dhe ato shkarje dhe dëmtime, duke filluar që nga kodre shtufit,
që vetëm për disa ditë u riparua i gjithë defekti i ndodhur aty, është riparuar shkarja dhe rëzimin në pjesën e lekël këlqyrës dhe në pjesën këlqyrë balaban, është riparuar i gjithë dëmtimi në fshatin Katundisht në përmet, dhe sot që flasim, i gjithë qarku ka kushte normale jetese. Kemi furnizim të plot me energji elektrike, furnizim të plot me ujë të pishëm, dhe kemi një standard të përmirësuar të shërbimeve në gjithë kopshtet, shkollat, qerdhet, qendrat shëndetësore kështu me radhë. Kjo është detyra e gjithë shtabeve të emergjencave të 7 bashkive, kjo është detyra dhe e Komisionit të Mbrojtjes Civile të Prefektit Qarkut. Për fatin e mirë, temperatura tashmë po vinë duke u ngritur, sot është ditë e fundit dhe nga nesër do të fillojmë të kemi një ngritje të temperaturave, dhe jeta ka vazhduar normalisht, nuk kemi pasur asnjë dëmtim të pronës publike, as të pronës private, nuk kemi asnjë dëmtim në stane dhe në ato ferma dhe në prodhimet e fermerve. Kështu që unë besoj që me këto masa, me këta angazhim, me këto qasje të re, ne do të vazhdojmë të shërbejmë publikut, sepse është shumë e rëndësishme që ne të krijojmë kushtet maksimale të jetesës, standardin e duhur të jetesës e kështu me radhë. E vetmja problematik si pas kotes është shënuar në furnizimin me energji elektrike në disa zona rurale ku për stabilizimin e situatës, grupet e punës OSHE-s kanë qënë tërkohës në teren. Ndërko për të theksuar është edhe ndërhyrja në disa fidera. Dhe disa problematika që kemi pasur në furnizimin me energji elektrike janë ka përcyer falë një angazhimi shumë të mirë do të thoshja dhe me përkushtim profesional të OSHE-s. Më lejoni të informoj publikun që në disa nga fiderat kryesor të qarkut gjirokastër është bërë ndërhyrje shumë e rëndësishme dhe kjo e ka përmirësuar së tepër me furnizimin me energji elektrike të qytetarve. Është bërë ndërhyrje në gati 104 km në fiderin e Kardhiqit, në fiderin e Lungjëris 47 km, në fiderin e Zagorijes, në fiderin e Dropullit të Poshtëm, në fiderin e Dragotit, në fiderin e Luftinjes, në Petran të Përmetit e kështu me radhë. Njëkohësisht, brigadat e emergjencës të OSHE-s janë gjithmonë në gatishmëri që aty ku shfaqet një problematik apo një defekt, me një herë të riparohet për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve, banorëve, për t'i furnizuar vazhdimisht me energji elektrike. Do të përmendja këtu nivelin e lartë të përkushtimit të ARSH-s rajonale, e cila jo vetëm në detyrën e saj në akset nacionale që e ka për detyrë, por dhe në akset e tjera rurale që janë detyre bashkive, ka dhënë një mbështetje shumë të madhe dhe vlen të përmendet këtu për disa nga akset në Çajup, për aksin e Zhulatit, për aksin e Fushbardhës, Kolonjë Golem, në Luftinjë, në Kurvelesh, në Petran, në Ballaban e kështu me radhë. Edhe procesi mësimor ka vijuar normalisht në të gjitha institucionet e arsimit para universitar, ku nuk ka munguar ngrohja. Blegtorët dhe konsumatorët në Gjirokastër e kanë cilësuar si abuzive rritjen e çmimit që kompanitë e mëdha të përpunimit të qumshit duan të realizojnë pas datës 15 shkurt. Nisur nga ky fakt, autoriteti i konkurrencës ka ngritur më njëherë grupin që do të merret me monitorimin e situatës. Kompanitë e mëdha të përpunimit të qumshit kanë paralajmëruar se do ketë rritje të çmimit të nën produkteve të qumshit pas datës 15 shkurt. Për konsumatorët kjo gjë është abuzive dhe se instancat përkatëse duhet të ndërhyjnë për të monitoruar tregun. Shumë të lartë janë të gjitha. Ne jemi pensionistë, dhe janë të gjitha shumë të lartë. Kështu që ç'mendim keni pse kanë ardhur? Se dinë ata që ngrënë. Të shtrëngtë janë në përgjithësi gjithë ushqimet, si thua, edhe që janë produkte të bulmetit, janë ngritur apo ngrihen akoma. Shtëpuash për të. Ç'mendim keni? Për që menim kemi, ndoshta dhe nga që bujqësia apo blektoria janë në një pikë që nuk janë mirë me një fjallë, nuk ka asë bakti, asë që o benë për t'im bajtur. Po i lartës po dhe ata s'kanë faj, kishë realiteti, jemi detyruar t'a pranojë. Po i produkteve të tjera, gjalpi, gjiza, kosi, bulmetrat e tjera me një fjallë?
Normalisht, derisa qumshi është i shtrenjtë, dhe ato janë derivatet e tyre, do të ndodhë ngritjen patjetër. Nuk mund të ndahet qumshi nga kosi, nga gjithë nën produktet e tjera. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Kjo tani dihet, gjitha çmimet janë ngritur, sepse janë ngritur vetëm qumshi e kosi. Ndërsa qytetarët e cilësojnë si abuzive këtë rritje, blegtorit e lidhin këtë gjë me rritjen e bazës ushqimore të bagëtive, por përsëri e cilësojnë si një çmim të kripur. Ku e çoni qumshin? Në bagë. Me sa e shisni? Po flitet 1600 vjet, nuk e di. Si mendoni për këtë çmim? Po mirë është, s'është keq. Të dhëra janë ngritur çmimet. Me misër, me tëra gjërat. Dhe djathi ato, ata të bagjës e kanë ngritur shumë si vjetë. Po përsa i përket ushqimeve të bagdive, ku i siguroni? Po i blejmë toka. Në e marrin këto firmat, vinë këto në fshatë dhe tërheqin. Janë 2-3 firma, 5, janë dhe bagjët private që tërheqin. Është rritur çmimi i qumshit? Po s'kem filluar, po thonë se do rritet. Ndihun sa do vej 1500 lek, 1600. Ja, pam që ishte rritur mishi i qengjave. Kur i morën, para një muaj, morën e 6500. Peshën e gjallë. Çfarë mendimi keni për rritjen e qumshit? Po ne na intereson shumë, se për ndryshe si mbajmë dot pastaj. Sa dhe mblejmë 1 kg misër aty ose hime ose kështu. Ka shkuar me 500 lek, 600 lek kile e misër. Këto kanë shpenzime, duhen mbajtur, duhen trajtuar, duan ilaçet, duan. Se ne vështirë kemi se mbajnë këto me të blera. Kemi 12 kokë baktitë, imta dhe 3 lopë. Që bëni qumshin? Trektojmë në qytetin e Gjirokastrës. Në sa e shisni? Me 1500. Po në bagjo në këto e dërgoni? Po, e dërgojmë, po mirë, po, me ato qmime që janë sot. Sa jepet në bagjo? Jipet me, do më thëmë vete paguri me 700 lek. Kurse ne të trektojme me 500. Pse është ngritur qmimi? Është ngritur se dhe qmimet janë ngritur së tëra. Si pas qmimeve dhe në një qumshi, se me ato shpenzime, e kanë shpenzime dhe mali. Sa. Me ndoni t'i shtoni bagëtit? E, po të një mira, shu, t'i shtoni. Ky paralajmërim i kompanive të qumshit ka sjell edhe reagimin e menjëhershëm të autoritetit të konkurrencës, të cilët kanë ngritur grupet e punës për monitorimin në çdo subjekt. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Janari ka arritur numrin e personave që trajtohen me ndihmë ekonomike në bashkinë e Tepelenës. Aktualisht në këtë bashki trajtohen 192 familje nga skema e pikëzimit dhe mbi 70 të tjerë nga fondet e bashkisë. Ndërkohë që zyra ekonomike në bashkëpunim me ato të punës po hartojnë projekte për punësimin e këtyre familjeve. Në bashkinë e Tepelenës, 192 familje janë përfituese nga sistemi i pikëzimit. 18 familje me fondin 6% dhe 74 të tilla trajtohen nga fondet e bashkisë. Përgjegjësi i zyrës së ndihmës ekonomike në këtë njësi vendore, Armand Sala, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është shprehur se është përndar shpërblimi fundvitit për kategoritë e pensionistëve dhe për gratë kryefamiliare. Në skema e pikëzimit janë 192 familje që përfitojnë ndihmë ekonomike, 18 familje që përfitojnë në skema e 6% dhe 74 familje në vetë fondet e bashkisë. Këtë fund vit u dha një shpërblim për ndihmën ekonomike, 8000 lekë të reja përfituan çdo krye familjar dhe 20000 lekë të reja përfituan vetëm gratë krye familjare. Ishte një ndihmës shumë e madhe për familjet e nevoj, ka kërkesa për ndihmë ekonomike, sepse dhe niveli punësimi nuk është i dobët me qytetin e Tepelenës. Në skema e ndihmës ekonomike ka ndalë në skema me penalizime, 6 mujore, për arsye të zyrës punës, për arsye mos deklarim page, rreth 12-15 familje dhe janë futur në skem përsëri 20-22 familje.
Ministria e mbrojtjes ka qelur fushaton e të drejtave të studimit për Akademin Ushtarake jashtë vendit. Përfaqësues të seksionit të rekrutimit në Gjirokastër thonë se aktualisht interesi të rinjve për të qenë pjesë e forcave të armatosura është i lartë, ndërkohë që bëjnë të ditur se nëpërmjet këtij programi të rinj do t'i krijohet mundësia të trajnohen krah ushtarakëve të NATO-s. Vijon fushata e rekrutimit për çdo të ri që do të jetë pjesë e forcave të armatosura si ushtar aktiv. Shefi i seksionit të rekrutimit Qemal Nislaj është shprehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se deri tani është rritur ndjeshëm interesi nga ana e të rinjve për të kryer dokumentacionin e nevojshëm. Deri tani jemi të kënaqur si rezultati punës së bërë, kemi arritur që rreth vetes të krijojmë interesimin e shumë të rinjve dhe të rejave. Un pardje isha në Tiranë dhe çova 4 të rinj që kanë përfunduar dokumentacionin për ushtar në forcat e armatosura. Njëkohësisht vazhdojmë punën e përditshme së bashku me institucionet në bashkëpunim shumë të mirë që kemi që nga kryetarët e bashkive në qark, që nga kryetarët e njësive administrative deri të kryetarët e fshatrave. Dhe si rezultat i këtij bashkëpunimi presim rezultate gjithmonë më të mira. Ndërka që është çelur dhe fushata për të drejtat e studimit në Akademitë Ushtarake jashtë vendit si në Turqi, Greqi, Itali dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lidhur me këtë pjesë, Nisla ka cituar se të rinj do përfitojnë mjaft benefite gjatë periudhës që do vijojnë studimet, pasi do të jetë në dobi të tyre. Faktikisht deri pas nesër në datën 10 kemi për studime në Itali, por është qelur faza dhe fillojnë rrjesht studimet për Itali, për në Greqi, për në Turqi, për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për në Angli dhe në bashkëpunim me drejtorin arsimore do të organizojmë takime me shkollat e mesme, veçanërisht me maturantët, sepse është edhe një diçka e mirë që dhe ata që janë si vjen maturantë, edhe pse aplikimet bëhen përpara se të mbarojnë studimet, kanë të drejtë që të futen pa mbaruar shkollën, pa mbaruar maturën dhe në përfundim dorëzojnë dhe dokumentacionin, dëftesën dhe listën e notave. Pra dhe ata që janë maturantë mund të marrin pjesë në aplikime dhe në shtator, tetor, kur fillojnë shkollat, të bëhen pjesë e këtyre akademive ushtarake. Ajo që është e veçantë në këto studime është sepse shpenzimet ekonomike për studime jashtë vendit janë 100% të Ministrisë së Mbrojtjes. Duke filluar që nga bileta e avionit, studimet, pjesa ekonomike e tyre, dhe njëkohësisht kanë dhe një rrogë të caktuar mujore për shpenzimet e tyre vetjake. Pra është një rast që nuk e ofron as edhe një institucion tjetër, është një rast që të cilën mund të shfrytëzojnë si ata prindër që kanë mundësi ekonomike dhe ata prindër që mundësinë ekonomike e kanë të pamundur. Viroza testinës dhe ndikimi i tyre në zemër dhe aparatin kardiovaskular ishte tema emisionit të radhës bashk për shëndet të mirë në RTS Gjirokastra. Përveç problematikave që hasen kryesisht tek moshat e mëdha, kardiologja Jona Leka bëri të ditur se ky dimër ka shënuar të tilla edhe tek moshat e reja. Në jo pak raste, virozat e dimrit shoqërohen me problematika shëndetësore që shënohen edhe në organet të tjera të trupit. E në këtë bisedë, kardiologja Jona Leka renditi ato që mundojnë zemrën dhe aparatin kardiovaskular, ku më të shënjestruarit janë moshat e treta. Por si pasaj, risi në këtë stin të ftohtë është shfaqja e tensionit të lartë tek pacient të moshave të reja, që i përkasin grup moshës 25+, vërejtur pas kalimit të virozave. Këtë vit, aktualisht, është vretur diçka. Diçka pak më ndryshe se vitet e kaluara. Unë kam patur shumë pacientë moshave të reja, të cilët kanë kaluar një viroz me karakteristikat e një virusi parainfluencal ose paragripal ose gripal, të cilët kanë shfaqur tension të lartë. Flasim për moshat e reja këtu? Po flas për moshat të reja, 25+. Po, një 25 vjeçar me tension është moshë shumë e re. Nuk është një moshë e zakonshme për të thënë që mund të ndodhi. Nuk konceptohet në sakt, domethënë. Dikur ishte pa logjikshme që 25 vjeçar të kishte çrregullime të nivelit të tensionit të zemrës edhe të atij
Pra ishte nuk ndodhte. Dhe në ditët e virozës ose një javë më vonë fillon të shfaqej rritja e tensionit. Po flas për tensione që arrin deri në 17-10, 16-9. Situata që papritur trupi gjendet keq, sidomos trupi një të riu, i cili nuk është mësuar të ketë shrëngullimet e tensionit. Se ndonjëherë kush ka patur shpesh gjatë jetës, sidomos moshat e rritura që vuajnë nga tensioni i lart, i përballojnë më lehtëshëm këtë luhatje. Se sa një mosh që nuk e ka provuar kur tensionin e lartë. Dhe nëse shfaq ankesa, ndonjëherë edhe mund të anashkalohet fakti që shiko, duhet parë tensioni se mund të jetë një shrëngullim i tensionit. Sepse ndonjëherë skontohet si problematik kjo, duke pasi ne marrim konsiderat moshën. Themi moshë e re, pak mund si ka tensioni. Jo, si vjet ka patur shumë raste të tilla. Kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në këtë shoqëri Kastra bashkëndajmin të dukelën në shoqërinë e programit tona në vim shkim të këndshëm. Mirupafshim.